Monodrama nuk doja të vdisja e Virgjur zbriti këtë fundjavë në Lezhë. Shfaqja teatrale e bazuar në librin e shkruar nga shkrimtarja italiane me aftësi të kufizuara Barbara Garlashelli, u vu në skenë në qendrës kulturore të fëmijëve nga regjizori Gjergj Mena, me aktor Ina Gjonqin dhe 4 të rinj. Zëra, janë zëra që të përqarku me, janë zëra që kërkojnë ndihmë, janë zëra që nuk e fshehin frikën. Ndihmë, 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 trupi vazhdon ashtu që ndron. Kjo monodram synon të jetë një rrëfim i kthillët i thjesht pa klithma që hel dritë më shumë mbi gjashmëritë se sa mbi dallimet, më shumë mbi emërusin e përbashkët që është njeriu dhe ndjesitë e tij që nuk kanë kufizim. Virgjëria këtu nuk është vetëm një konceptim fizik, por në shumë dimensione, që të mos vdesësh e virgjër e paprekur nga jeta, thot regjizori i shfaqjes Gjergj Mena. Nuk doja të vdisja e virgjër është një pjesë e shkruar nga Barbara Garlashelli, është një autore italiane, e cila rrëfen historinë e saj, në fakt ngjarja është e vërtetë, ka shumë mesazhe artistike brenda, flet për njeriu, për konceptin nuk dua të vdesë virgjër, është në përgjithësi për jetën, është për të drejtat, jo vetëm të njerëzve me aftësi të kufizuar, apo për të drejtat e çdo njeriu i cili ka të drejtën e tij që të shijojë dhe të eksplorojë çdo gjë nga jeta pa pasur asnjë lloj pengese dhe asnjë lloj hezitimi për ta bërë këtë gjë. Është qyteti 5 në cilin neve vim, shfaqja ka patur një sukses të jashtëzakonshëm. Unë se regjizori i shfaqjes më bëhet të jashtëzakonisht qefi që publiku dhe në qytetet që janë le të themi pak më të vogla ka interes, sepse një nga qëllimet e këtij projekti ka qenë edhe sigurisht aktivizimi, ringjallja e jetës artistike, specifikisht teatro. Shfaqja teatrale nuk doja të vdisja e virgjër, zgjati për rreth 60 minuta duke tërhequr në maksimum vëmendjen e publikut lezhjan, që ndoqi me mjaft vëmendje.